tani do t'jetë linja më njëherë për ty, duke u përshëndetur. Të falenderoj ty Stella, po ashtu përshëndetem edhe me gjithë miqtan që po na ndjekin edhe këtë mëngjes. Un kam kënaqësi të ndaj këtë mëngjes të lidhjes live të One Morning me ish pedagogen time, zonjën Mimoza Kore, në njëtën kohë gjutare shmeshuar. Zysh, është E shuar je, ti ke nxjerr breza studentësh, kështu që ngelesh sigurisht me një emër shumë të mirë. Unë falenderoj që je në këtë intervistë. Faleminderit ju që më ftuat dhe është kënaqësi që të bashkëbisedoj për problemet e gjuhës me një ish studentën time dhe gazetare shumë të mirë. Faleminderit shumë. Këshilli ndër akademik ka propozuar që gjuha të dalë lëndë më vete, pra të marrë një vlerësim ashtu siç duhet, në fakt në përgjimnaze dhe në universitete. Kjo vjen zysh si rrjedhje problemeve që ne kemi hasur me dëmtimin që është bërë gjuhës, kanë përshtypjen apo jo? Po. Në fakt të gjithë jemi të vetëdijshëm dhe në shumë kohë më përpara gjuhëtarët ju kanë rënë këmbanave të alarmit me problemet që kanë pasur veçarisht nxënësit studentët me gjuhën shqipe. Dikush më pyet ç'probleme ka gjuha shqipe, më thot ndonjëherë. Gjuha shqipe në fakt nuk ka asnjë problem vet. Ja, është po, pra është një gjuhë e rrallë që siç thoshte Holger Pederseni, është gjuhë e bukur, e fuqishme me të cilën duhet të krenohen gjithë shqiptarët. Mirë po, ne nuk sillemi mirë me gjuhën shqipe. Na ka munguar veçanërisht këto dekadat e fundit, dy dekadat e fundit, na ka munguar kujdesi ndaj gjuhës shqipe dhe kur ky kujdes mungon jo nga njerëzit thjesht të zakonshëm, por veçanërisht nga institucionet që kanë për detyrë për ta ruajtur, për ta mbrojtur, për ta pasuruar gjuhën tonë të bukur, atëherë sigurisht gjuhëtarët do të ngrihen dhe do të kërkojnë me forcë për ta mbrojtur gjuhën shqipe. Jo se është prona e tyre, por është puna e tyre e përditshme dhe janë ata që e prekin më nga afër atë çfarë po ndodh me domethënë me folsit e gjuhës shqipe dhe sigurisht që ju vjen keq. Këshilli ndër akademik është marrë kohët e fundit me probleme të përmirësimit të shqipe standarde, por në këtë mbledhjen e fundit, siç na kanë njoftuar dhe kolegët tanë, u morë veçanërisht me problemet e gjuhës në shkollë. Në qoftë se gjuha shqipe nuk po ecën mirë këto dy dekadat e fundit, pra nuk po përvetësohet mirë nga brezat e rinj, sigurisht përgjegjëse është edhe shkolla. Kultura e ulët gjuhësore e nxënësve, studentëve ka pasur një periudhë të gjatë, po tani nga fundi unë vrej me kënaqësi që ka një lloj përmirësimi, një kulturë të ulët edhe të gjuhës së gazetarëve, apo të njerëzve të medias, të institucioneve, të politikanëve. Të gjitha këto ka ardhur edhe si rezultati asaj që shkolla uli vëmendje ndaj gjuhës shqipe. Dhe kjo ulje vëmendjes erdhi mbasi bota u bë e hapur për ne shqiptarët. Dolëm në emigracion dhe vunë re prindrit që fëmia e tyre duhet të mëson dhe njëherë gjuhën e bukës, atë me të cilën duhet të çante e të mbijetonte, duke lënë më një anë gjuhën e zemrës, siç thoshte profesor Çabej. Kështu që kjo bëri që njerëzit të rendin shumë mbas gjuhëve të huaja dhe shumë mirë bën. Gjuhët e huaja janë një pasuri, por gjuha e huaj nuk mësohet mirë në qoftë se kemi një kulturë të ulët gjuhësore të gjuhës amtare. Kur njeh mirë gjuhën amtare, ditë përvetësohet shpejt edhe gjuhët e huaja. Më thuaj ti, ka ndonjë prind që ka kungulur dekadat e fundit në shtëpi i thotë fëmijës, mëso gjuhën shqipe, mëso gjuhën, të gjithë thonë, shko në kurs për gjuhën e huaj. Dal nga dal, si thua, edhe vëmendja e shoqërisë randaj gjuhës sonë. Mësuesit gjithashtu në shkollë nuk po ndodhte gjë, e kemi, dim ta flasim, ndërkohë fjalët e huaja dhe strukturat e huaja po vërshonin sikur ju kishim hapur derën. Dhe njëkohësisht mësuesit duhet jemi të vetëdijshëm që periudhat e fundit në fakultetet e mësuesisë kanë shkuar edhe studentë mesatare shumë të ulët, duke ardhur me një kulturë gjuhësore jo të mirë nga shkolla e tyre, duke ardhur studentë dhe të dobët edhe në degën tonë, por edhe në gjitha fakultetet e mësuesisë të ciklit të ulët e tjera, janë parë fakultetet e mësuesisë si të dorës së dytë. Kjo bëri që fakulteti si të lehta për të marrë, po vinin studentë të dobët, kështu që vinin edhe me njohuri të dobëta dhe këto gabime
mësimet e tyre bëheshin mullare edhe nuk në shkollën e lartë në vend që pedagogu të të çojë përpara njohuritë e studentëve, shpeshherë binte në përsëritje të atyre që duhet ishin marrë në ciklet para universitare. E gjithë kjo u bë si thua një rreth vicioz, mësuesi dobët, nxënësi dilte i dobët. Pra, ndaj Këshillin Ndër Akademik me të drejtë është shqetësuar dhe ka ngritur këtë problem. Çfarë ka kërkuar Këshilli Ndër Akademik? E para një herë që të riorganizohen të gjitha programet e gjuhës shqipe, të riorganizohen dhe të formulohen tekste të reja për gjuhën shqipe, të shikohet mirë gjuha shqipe në ciklin 9 vjeçar, ku duhet të mbizotërojë më shumë ana praktike e mësimit të gjuhës nga nxënësit, të di të mësoj të shkruaj, të lexoj, ndërsa në ciklin e shkollës mesme mirë është që nxënësin të marrë një njohuri më shumë teorike dhe të përgatitet pastaj për stadin më të lartë. Sigurisht dhe është edhe më i vetëdijshëm, e njeh më mirë gjuhën dhe atëherë mund t'i japësh edhe njohuri teorike. Gjithashtu Këshilli Ndër Akademik ka kërkuar që të ndahet, dhe ne kemi kërkuar me kohë, dhe katedra e letërsisë po dhe e gjuhës, të ndahet në shkollë gjuha nga letërsia. Ato janë dy shkenca më vete. Vërtet, shembuj gjuha i merë nga letërsia, por janë të dyja, kanë profilet të ndryshme. Dhe ajo që kemi vënë me keqardhje edhe në praktikat e studentëve, është se mësuesit në përshkolla neglizhojnë orët e gjuhës shqipe dhe merren më shumë me orët e letërsisë. Në kurrizë të gjuhës shqipe. Po kështu ju lihet në programet ekzistuese, ju lihet më shumë orë letërsisë sesa gjuhës shqipe. Dhe sigurisht kjo përsëri e shtonte atë, si thua, mëkatin ndaj gjuhës tona antare. Pra hynim në hak. Edhe për këtë Këshilli Akademik propozon që të ndahet gjuha nga letërsia dhe të po kështu Këshilli Ndër Akademik një propozim tjetër që bën është që në të gjitha fakultetet e mësuesisë të futet gjuha shqipe, të futet ajo lëndë që ne e quajmë kultura e gjuhës shqipe. Në fakt me propozimin e katedrës së gjuhës shqipe të Universitetit të Tiranës, në Senatin e Universitetit të Tiranës, qysh vitin e kaluar u aprovua që lënda e gjuhës shqipe, kultura e gjuhës, të futej si lënd me zgjedhje në të gjitha fakultetet. Dhe ne pam që disa nga fakultetet e kanë pranuar, te ekonomiku bëhet, tek lëndët sociale po kështu, në fakultetin e shkencave kanë zgjedhur disa student, po kështu tek ne, tek historia bëhet. Megjithatë, që janë fakultetet të mësuesisë, duhet të futet gjuha shqipe. Dhe unë kam nga përvoja ime, mësues është ai që mësuesi fizikës t'i bën provimin, po dhe ai duhet, në qoftë se të shikon gabim, duhet të korrigjoj. Ai është mësues, nuk mund ta kaloj gabimin. S'është vetëm puna gjuhëamtare vetëm e mësuesit të gjuhës shqipe, po dhe atij të letërsisë e kështu me radhë. Pra, Këshilli Ndër Akademik nguli këmbë dhe për këtë. Po kështu në Këshillin Akademik u diskutua dhe problemi i nxënësve që vinë me nga të folme të ndryshme me dialektin e tyre. Problemi është që këta ne në shkollë duhet ta pranojmë diversitetin. Dialektet janë një pasuri e jashtëzakonshme e gjuhës sonë dhe kur mësuesi vet ka njohuri shumë të mira, nuk e stigmatizon dot nxënësin në klasë, as shokët dhe as mësuesi. Nëse bie një shembull ose një thënie nga krahina apo dialekti i tij, përkundrazi mësuesi duhet të tregoj pra që ja kështu është edhe dialekti tjetër. Për shembull, kemi vënë re dhe u diskutuan edhe këto shembuj të tillë si nisi për të thënë ose dëshiroi për të shkruar. Këto janë formime jo të drejta. Jo, janë ato shembuj nga nxënës që për shembull nisi për të thënë. Këto në vend të nisi të thot, dëshiroj të thot, ose dëshiroj të them, duhet të them, thonë duhet për... Pra, janë formime të cilat nxënësit që vinë nga veriu dhe kanë paskajore në infinitivin të tipit me punu, ata të shkrejo duhen që të përdorin, e janë të vetë dishëm që duhet të përdorin të azvëndsojnë atë me paskajore në që është në standard të tipit për të punuar, mirë po, në vend të
vën lidhoren, vendosin këtë paskajore, duke pasur mend, duhet me punu, thon duhet për të punuar, e vën të duhet të punoj. Këtu duhet të ndërhyjë një mësues me njohuri të mira. Prandaj Këshilli Ndër Akademik kërkoi që të rifuten përsëri ato atestimet e mësuesve një herë në 4 vjet. Pra ata të kontrollohen çdo 4 vjet dhe të ecin me ritmin e studimeve gjuhësore, zhvillime. Gjuha nuk zhvillohet me hapa të mëdha. Gjuha bën ato rregullimet e veta her pas here, por sigurisht që mësuesi duhet të jetë në kontakt me ato risit, me vrejtjet që bëjnë gjuhëtarët, me përkujdesin që duhet ndaj gjuhës. Dhe mbi të gjitha ta njohat, të njohë si standarden ashtu edhe dialektet. Patjetër. Vëre diçka zysh, më mendoj që dikush profilizohet për gjuhë dhe dikush për letërsi. Kur shkon mësues në gjimnaz i jep të dyja ose në 9 vjeçare apo jo, i jep gjuhë dhe letërsi. Dhe kjo ka përshtypjen se është një tjetër defekt që ekziston në zinxhirin. Kur ndahet mbas i mbaron bachelor studenti, fillon profilizimi dhe mbron temën e masterit ndoshta nga letërsia, dikush tjetër nga gjuha. Në fakt unë tani po them që nga gjuha të vinë sa më shumë. Pse? Sepse me gjitha këto që bëhet do rritet programet, do dalin orë më tepër për gjuhën shqipe, sepse me sa shoh edhe kohët e fundit edhe qeveria i ka mshuar problemit të gjuhës amtare dhe kjo është, si thua, ne gjuhëtarëve na ka ngazullyer që nga fakti që kryeministri ka kërkuar që të ketë redaktor, po njëkohësisht e ka ngritur disa herë në fjalën e tij problemin e gjuhës shqipe dhe ky është një augur i mirë për gjuhën tonë amtare për të ecur. Nuk është se me që vajti për letërsi dhe mbrojti temën nga letërsia janë dëmtuar njohuritë gjuhësore. Jo, sepse ai është formuar edhe për gjuhë edhe për letërsi. Ti ke qenë student e vet dhe deri në tek masteri profesional studenti i merr njohuritë bashkarisht si për gjuhën dhe për letërsinë. Prandaj do futen dhe ato atestimet një herë në 4 vjet. Për të dhe planuar po pas kohën apo? Për të qenë po. Pranë ofrohet, kam përshtypjen, mësimdhënie mirë, sepse janë akoma një sër gjuhëtarë shumë të mirë në mësimdhënie, çka do thotë që për ne studentët është pasuri e madhe për ta përthithur, le të themi, situatën e mirë. Megjithatë, cilat janë problemet më themelore që shikojmë ne? Është një problem gramatikor, sintaksa, leksiku, janë të gjitha, kam përshtypjen, pak të dëmtuara nga e folura e keqe. Problem së pari që u vure në fillim ishin vërshimi fjalëve pa kriteri fjalëve të huaja. Fjalë që shqipja i kishte ndoshta më të bukura me kuptimin më të plot dhe vërshonin pa ditur ju kishim hapur dyert, edhe kjo erdhi si rezultati asaj që thash në fillim që duke mësuar gjuhën e huaja, duke qëndruar tani me orë të tëra në internet, fillojnë fusin fjalët e internetit e duke lënë më një anë gjuhën shqipe. Ky është një problem. Problem tjetër është por që u vure tani më vonë, prekja e strukturës edhe të fjalisë, dhe këtë e vuri re edhe Këshilli Ndër Akademik, ose përdorimi pa, jo në vendin e dur të lidhësave apo parafjalëve të dura. Për shembull, në gjuhën shqipe një rend i caktuar i fjalisë është kryefjalë, kallëzues, ndërsa fjalia e varur fillon me kallëzues dhe pastaj vazhdon. Mbledhja vazhdoi, si të shokët thanë. Kjo nuk është shqip. Si të shokët thanë është fjalia e varur, ashtu si që thanë dhe shokët duhet. Pra, shikohen probleme të tila, ose ta thash që në shpi. Ta thash kur ishim në shtëpi, ajo që ja aty është vendosur gabim, ose ky është shoku që të thash, ky është shoku që të thash, jo, ky është shoku për të cilin të fola. Pra, mësuesja më njëherë duhet të ndërhyjë dhe të rregullojë struktura të tilla. Ose vëm re për shembull që kjo nuk është ekonomi gjuhësore, vërtet gjuha mundohet që me pak mjete të komunikojë dhe të transmetojë shumë informacion, por kur ti thua shkova në shkollë, teatr e tjera, jo, vur para fjalën në shkova në shkollë, në teatr, në bëj fjalin të plot, jo të cunguar. Po kështu ti e di shumë mirë që edhe për studentët tanë kanë qenë problem për shtatja në gjini e mbi emrit me emrin, veçanërisht atyre që mbarojnë me e dhe me ra, atyre që ne ju themi emra dy gjinish ose ambigjen. Për shembull, male të lartë, është gabim, male të larta, ujra të ëmbla. Akoma dëgjoj edhe gazetarë që thonë lek të reja, është duhet lek të rinj. Pra,
ka probleme të tilla edhe veçanërisht pastaj që i gjen dhe në titra në televizor, në gazeta që dal nga dal po na ikën për emri pronor ynë, të gjithë thonë djali jon, populli jon, në vend të thonë populli ynë, e të tjera. Të gjitha këto, do me thënë, në qofse në fillim vumre fjalët e huaja që po hynin, tani shikojmë dhe prekje të strukturës, po kur preket struktura e fjalisë është prekur thelbi i gjuhës, do me thënë, është prekur ajo që është tipologji e gjuhës son dhe që jep fizionominas e gjuhës shqipe. Mos harojmë që gjuha është mjeti që ne duhet ta ruajmë më shumë si komb, është mjeti që na bashkon ne shqiptar, nuk kemi mjet tjetër, as territorin, as si thua, anën ekonomike jemi të ndarë në shumë shtete, prandaj gjuha është ajo, sepse me gjuhën pastaj transmetohet kultura që e kemi të përbashkët, zakonet, këngët e tjera, pra duhet ta ruajmë dhe jo aq më tepër që ne kemi gjuhën që si thua, na i kanë zili të tjerë në kuptimin, jo, në kuptimin që ne kemi, jemi të vetëm në familjen indo-europiane. Siç është greqishtja që s'ka lidhje me gjuhë të tjera, edhe gjuha shqipe është nuk ka lidhje me asnjë gjuhë tjetër. Ka karakter dhe është individuale. Ja, është individuale dhe kjo e bën edhe shumë tërheqëse edhe për albanologët e huaj. Është vërtet. Ka pasur një sër albanologësh në fakt që janë futur studimi të thellë të gjuhës shqipe dhe kanë kuptuar atë në fakt që gjithë ne vëmë re që është e bukur, është e pasur dhe nuk duhet lënë më njan dhe nuk duhet dëmtuar apo jo. Ka qenë mendimi i një gjuhëtare i cili është sigurisht çdo ditë në kontakt me studentët për t'ia mësuar gjuhën sa më mirë dhe çdo ditë në kontakt me librat për të marrë informacione më të mirë të mundshëm, kështu që vlen një mesazh për të gjithë dyshë, një mesazh i fundit. Ta ruajmë gjuhën tonë, është ajo që na lidh së bashku, në të cilës ne komunikojmë, shprehim dashurinë me njëri tjetrin, po hidhrimin, pra ato çka na ofron jeta, do ta shprehim bukur vetëm me gjuhën tonë. Ta ruajmë si sytë e ballit. Unë të falenderoj, ishte kënaqësi. Edhe unë të falenderoj. Mirë, atëherë, ka qenë kjo intervista e sotme, e përfshir këtu edhe lidhjen e radhës live të këtë mëngjes në One Morning. Unë më ngelet t'ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe t'ju uroj një ditë të mbarë. Na bëj një foto me këtë dhe me këtë dhe dhe të prëmë një qka ndryshë sot dhe gjenë të ishtë larguar zyrtari të shtabit. Dhe ne do të largohemi për pak. Sigurisht, do të kemi mundësin që të shiojmë pse o muzikën e mirë, cila është shpesher shëshëruese jona për t'i paraprirë mishve të anë të ftuar studio dhe bisedave të rëndësishme pas pak.